Tani do të flasim në lidhje me një debat mes nutricionisteve. Do të flasim pikërisht për Diola Dostin dhe Anila Kalleshin. Të dyja në fakt kanë bërë një debat virtual, pra jo realisht në jetën reale, por kjo debat duket se ka qenë për një arsye totalisht në profesionin e tyre. Dietologja Diola Dostit ka folur dhe ka thënë që është mirë për ata persona që janë me probleme kardiake që të konsumojnë djamin e mishit. Ndërkohë ka reaguar Anila Kalleshi duke thënë se kjo gjë nuk ka baza shkencore, por në fakt është thjesht për vëmendje. Thimi, çfarë i ka thënë Diola më pas? Atëherë, nga kjo pjesë, Sara, sigurisht e di që unë jam i apasionuar pas ngacmimeve dhe sulmeve dhe debateve dhe pas catfight, i quajnë anglisht këto, mes vajzave të ekranit. E imi njërshëm, si që të edhe ti, ka qenë dhe reagimi i Diola Dostit, i cili më ka përqyër shumë, Sara. Është një reagim në stilin tim. Ajo, thot, ka thënë shprehimisht, si quen këto dietologet me 7 grada shkencore që dobësojnë gjithë dynjan, por vetë ka nevojë të shkojnë të dietologja? Pyes për një fansen time, pra me sa duket, ajo ka lënë të nën kuptohet me ironi sigurisht, me një ironi terse, me një loj sarkazme, ka lënë të nën kuptohet se Anila Qenker ka një fanse e saj. Le të themi, Sara, me qënë se ne të dy nuk i përkasin fushës të nutricionit, të ushqimeve, të dietologjisë e të tjerë, pra nuk mund të japim një përgjigje shkencore mbi këtë gjë. Fakti që gjëja që më pëlqen në këtë situatë, Sara, është fakti që ndonjëherë, se të sigurisht Anila Kalleshi ka më shumë vite karrierë se Diola Dostit dhe me siguri është ndjerë e kërcënuar, të themi, në monopolin e saj të dietologjisë, le të themi, të fushës së saj, meqense është një emër shumë i afirmuar. Diola Dostit ka dalë në ekran dhe është bërë njohur prej pak kohësh, ajo ka fituar famë pas Big Brother VIP dhe me siguri Anila është ndjerë, le të themi, e përcënuar në thonjza nga fama dhe nga komentet e tjores që me sa duket mund t'i rëmbejnë një pjesë të tregut apo një pjesë të klienteles. Mua, Sara, më përqenë kjo gjë, sepse jetojmë në tregun e lirë, duhet ketë konkurencë dhe jo monopol në një fushë të caktuar. Mua nuk më përqenë fakti, për shumë dhe në muzikë, që tjetë një personi që e quan vetën bret apo queen, dhe në shërbimet e tjera duhet të ekzistojë një konkurrencë sa më e gjerë. Sigurisht këto debate kanë dhe një lloj ngacmimi tek njëri tjetri, por nga ana tjetër rrisin dhe nivelin e njohurive shkencore tek publiku, Sara. Sepse në momentin që njëra prej të dyave thot diçka jo të saktë, tjetra reagon dhe jep një argument shkencor të shohim nëse ky catfight, Sara, do ketë një vazhdimsi me kunja, me kundërpërgjigje. Na mbetet vetëm të presim. Të tilla halle e paçim. Është e vërtetë.